Për punën që dikur e kryenin në vendlindje, tash t'ju duhet të bëjnë kilometra rrugë. Avokatët Mitrovica s'po ankohen në kostë të larta për udhtim pasi gjykata themelore e Mitrovicës në munges të gjyqtarëve i barti 83 lënd në gjykata të rajoneve tjera. Kjo ju duk absurde palëve mbrojtëse që për kundërshtime nuk i përjashtuan as protestat. Ne kemi pas reagimet shumë të të qytetarëve se pse për ndodhë kjo. Fatkeqësisht asna si jod nuk kemi qenë konsultu. Vendimi si pas tyre nuk do t'jap rezultat pozitiv. Transferimi lëndëve do t'ketë një kosto shumë të modhe për qytetarët edhe për avokat, po edhe nuk do t'sjell diçka ndrejtim të zgjidhjes numrit madh të lëndëve. Një tjetër avokat ka një ide se si kjo çështje do të zgjidhej më lehtë. Shumë zgjidhje më e mirë do të ishte sikur një gjyqtar nga gjykata të tjera të deleguohen në gjykatën e Mitrovicës. Në fakt, ky vendim nuk erdhi nga Këshilli Gjyqësor, por nga vetë nënkryetari i Gjykatës Themelore të Mitrovicës Bekim Viliqi, me arsyetimin se për shkak të numrit të vogël të stafit, siç tha, ishte e pamundur që të shqyrtohen lëndët brenda një afati të arsyeshëm kohor. Viliqi i tha klanit se nuk kanë kërkesa shtesë për transferet e lëndëve të reja, derisa shpenzimet për dëshmitar i rregullon kodi i procedurës penale.